Përshëndetje, deshta me pregadit një ambërgjin. Ja qesim një vez, e remi. Ja qesim edhe një filxhan sheker. Një filxhan vaj. Edhe pak pecivo. Ja qesim. Një lukë pecivo. Një lukë peceva e rremi bashk edhe milli ja qesmi Ja qesmi millin dërsa të bëhë tamam qesmi edhe një lukë mill Tatlija është e gati, vetëm shërbetin e ku marru e të jaqes. Tatlija është e gati, e buftë mishë.